Kryetarja e sapo zgjedhur e forumit rinor euro-socialist Monika Kryemadhi e ka lënë surprizë për gazetarët zonën ku do të kandidojë për deputete. Kryemadhi është e gatshme ta përballojë këtë sfidë aty ku do të vendosin forumet e larta socialiste. E pyetur për sulmet e medias ndaj saj, Kryemadhi u shpreh. Unë do t'ju kujtoja të gjithëve ju e historinë e Sanço Panços me Don Kishotin, kur Sanço Panço ditë shumë që Don Kishoti ishte një çmendur dhe që do të luftonte me mullitë e erës, por ai shpresonte se mund të bëhej të guvernator prej tij. Kështu që dhe kjo është një histori shumë e thjeshtë dhe s'ka nevojë për komente. Unë këtu nuk kam në rolin e zëdhënësës së kryeministrit. Unë këtu përgjigjem si kryetare e Forumit Rinisor Socialiste Shqiptare dhe besoj se s'ka nevojë për komente për sa i përket karrierës time politike, sepse sado që më shumë mund të them që kanë qenë elementët të cilët kanë krijuar opinionin ndaj meje që kanë penguar, sesa vetë Ilir Meta nuk më pengon dot njëri për të zhvilluar karrierën time politike.